Në gjitha shkollat e Republikës filloi viti i ri shkollor, dita e parë kaloi me telashe në furnizimit me libra. Shumë vreshte e ndëmtuar, por çmimi i rrushit është premtues, në Rahovec filloi vjelja e tij. Kroacia e Slovenia ja kthejnë prapa pemet e perimet e Serbisë shkaku i pesticideve, Kosova nuk importon nga fqinje verjor. Fundjavë judos në Kosovë, kampionati balkanik i këtij sporti që mbahet në fej transmetohet vetëm në RTK. Mirëmbrëma. Shkollave të Kosovës sot ju rikthye gjallëria, nga sot filloi procesi mësimor në gjitha shkollat e Republikës. Këtë vit prindrit janë obliguar të blejnë libra dhe mjetet shkollore për fëmijët e tyre, shpenzime të cilat rimbursohen nga shteti. Ministri i Arsimit Arbriena Gafsi uroi fillimin e vitit të ri shkollor, ajo tha se në bashkëpunim me komunat dhe shkollat janë bërë të gjitha përgatitjet. Pas disa muaj shtëpushimit veror, nxënësit dhe mësimdhënësit i u rikthyen procesit mësimor. Është dita parë shkollës dhe sot jemi vetëm me orarin të t'ju shpërndaj, një punim për ditën e parë të shkollës. Megjithatë, ky fillim vitu u shoqërua me pakënaqësi të prindërve rreth vendimit të fundit të Ministrisë së Arsimit rreth subvencionimit të librave. Ka diku gruaja. Edhe? Halo, kur gjë? I kemi ble, për tash po presim kom rimbërsim ty në nëse në rimbërsuar mjetet. Mjetet s'na kanë dal, librat i kemi ble me tolla tona, shtu që s'pun duke që është diçka një problem. Ndërkaq drejtoresha e kësaj shkolle deklaroi se shumica nxënësve janë të pajisur me libra. Bazë dhënave që i kemi pas, shumica e nxënësve i kanë libra, në ato klasat të cilat ka mungesë libra, i kemi bolistat, pritet edhe tanën me bolista, për shkak se ka pas mungesë nxënësve, për arsye të cilat prindrit e din. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës tha se procesi mësimor filloi në të gjitha shkollat e kryeqytetit, mirë po konfirmoi edhe mungesën e librave. Ne me njerë pas konferencës, stafi vetë se ka shku dhe po e bënë monitorimi në për shkolla, po marim raporte, dheri më tani ka shumë shkolla që nuk kanë fare libra, por gjatë ditës do të kemi një raport më të plot. Ndërko, Ministri a Arsimit Arbëriena Gafci me një video mesaj duke uruar filimin e vitit të ri shkollor, tha se në bashkëpunim me komunat dhe shkollat janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura. Gjatë punës tonë në Ministri të Arsimit, me vendosmëri po avancojmë politikat arsimore. Në bashkëpunim të vazhdueshëm e konstruktiv me shkollat e prindrit dhe me angazhimin e palodhur të mësimdhënësve e stafit tjetër në shkolla, rezultatet dhe suksesi do të jenë të garantuara. Ministria e Arsimit njoftoi se kanë përfunduar procedurat e rimbursimit për blerjen e librave për 81 përfitues që kanë aplikuar deri më 29 gusht. Ditën e parë të vitit të ri shkollor, Presidentja e Republikës se kaloi në Rahovec. Osmani uroi për fillimin e procesit mësimor, duke theksuar se betejë për dije nuk përfundon kurrë. Vitin e ri shkollor me deklarime të ndara në rrjetet sociale gjatë ditës se kanë uruar edhe udhëheqësit e partive. Rahoveci e priti të premten të pare në shtetit presidentën Vjosa Osmani Sadrio. Presidentja tha se zgjodhi një shtatorim për të vizituar kryeqytetin e Rushit për t'i shënuar bashkë me qytetarët dy festa të rëndësishme, hapjen e sezonit të vjeljes dhe ditën e parë të fillimit të procesit mësimor. Kryetari Ismail Latifi e njoftoi me projektet dhe investimet që po bëhen në Rahovec. Ndërkohë në shkollën fillore Liria në fshatin Fortes po bëheshin përgatitjet e fundit për të pritur presidentin Osmani. Ajo përshëndeti një nga një fëmijë të cilët e priten me gëzim takimin me të parën e vendit. Për pak çaste Osmani bisedoi me nxënësit. Edhe ti pica, krejtë. Shtatori, dita e parë shkollës.
Vitin e ri shkollor në dhënësve e mësim dhënësve u ka uruar edhe kryeministri Albin Kurti. Ndër të tjera, i tha se për të përmbushur obligimin për të siguruar tekstet shkollore, këtë vit është zgjedhur një rrugë re. Për fillimin e vitit të ri shkollor, uroi edhe kryetari i PDK-s Memli Krasniqi, kurse ai i AAK-s Ramush Radinaj një urim të tillë e bëri duke vizituar shkollat në komunën e Suharekës. Edhe sindikate e bashkuar arsimi dhe shkencës urojnë zënësit e mësimdhënësit për fillimin e vitit të ri shkollor. Megjithatë, nën kryetaria e kësaj sindikate, Vjollca Shala, tha për të kënë se ky vit nuk ka nisur ashtu siç duhet, sepse nëzënësit dhe prindrit po ballafaqohen me problemin e pajisjes me libra. Ndjekim një deklarim të zonës Shala. Është lajmë shumë i mirë që po fillohet viti shkollor me një shtator, nga se mësimdhënësit këtë vit shkollor nuk ishin kërkesa për veprime sindikale, po ishin të përgaditur për fillimin e vitit të ri shkollor, duke menduar se do t'i kenë të gjitha kushtet e punës. Librat nuk janë siguruar dhe që ajo që është më e keqja është që nga informatat që i kemi nga kryetarët e sindikatave të niveleve komunale, kemi shumë nga komunat që nuk kanë fare librari dhe prindrit nuk, e dinë se ku duhet t'i marrin ato libra apo duhet të shkojnë në komuna më të larta me qëllim të sigurimit të atyre teksteve shkollore. Nga ana tjetër, deputetët e opozitës kanë thirrur seancë të jashtëzakonshme të kuvendit më 4 shtator për siç thuhet dështimet e qeverisë për sigurimin e teksteve shkollore për nxënësit. Deputetja nga Partia Demokratike e Kosovës, një herësh edhe antare e Komisionit për Arsim Eliza Hoxha, e publikoi kërkesën teksa tha se kuvendi duhet të ndërpres pushimin e t'i kthehet punës dhe të diskutojmë mbi përgjegjësinë e qeverisë për këtë dështim. Megjithatë, jo në të gjitha shkollat e vendit sot pati mësim. Një prej tyre është edhe ajo në fshatin Kçiq të Mitrovicës. Banorët e fshatit kërkuan dorëheqjen e drejtoreshës komunale të arsimit, shkak sipas banorëve janë kushtet e këqija në këtë shkollë. Nxënësit e shkollës Bislim Imeri në fshatin Kçiq të Mitrovicës nuk e filluan procesin mësimor. Një shtatori i gjeti të mbyllura dyert e kësaj shkolle. E në vend të zërave të fëmijëve, në oborin e shkollës u dëgjuan thirrje të prindërve. Dhjetra banor të këtij fshati u mblodhën para kësaj shkolle, duke kërkuar dorëheqjen e drejtoreshës komunale të arsimit Drita Kadriu. Ata po kërkojnë kushte më të mira në shkollë për fëmijët e tyre. I kam 4 nipa këtu. Edhe sot nuk e keni pru shkollë. Për shkak se nuk po investon këtë shkollë, s'kan veceja, s'kan taulet. Kryetari i komunës, nëse nuk merr masa ndaj Drita Kadris, na do t'i tërhjekum fëmijën pe këtu hit, edhe do t'i quajmë në Smrekonis në shkollë. Arsujem se si kena sjell fëmijët këtu është qëto probleme cëllat pe i bon drejtërishës tunë, nga Drita Kadriu, për shkak se me vënis ka fillumësimi për i mjetë, të me thonë banjët cëllat janë pa të regullume. Drejtoresha kësaj shkolle, Ardita Idrizi, përmes telefonit i tha RTK-s se renovimi i disa hapësirave në shkollë nuk ka përfunduar dhe se mësimi pritet të filloj të hënën. RTK ka kërkuar edhe një përgjigje nga Drejtoria Arsimit në Mitrovic, mirë po nga e njëta nuk janë përgjigjur gjatë ditës. E në komunën e Kaçanikut, një shkolle është vënë dryni. Mbyllja e saj nuk ka të bëjë me munges kushtesh, por me munges nxënësish. Mësuesi Besim Kuqi në një intervistë për Info Plus në RTK shpjegoi ndjenjen e rëndë që pati sot nga heshtja përgjithmonë e zilës në shkollën fillore në fshatin Kotlin. Familjet e këtij fshati janë shpërngulur në Kaçanik, Ferizaj, por edhe jashtë vendit, duke bërë që shkolla të mbetet vetëm me tre nxënës. Një ditë shumë e vështirë, sepse u mbyll shkolla, më thanë shkolla ka qenë hapur në vitin 1948 dhe ka funksionuar si shkollë e pavarur. Po për shkak të migrimit të popullatës, domethënë shkolla është mbyllur se ka pas mungesë në transit. Po në fshat faktikisht kanë mbet shumë pak familje, edhe ata familje që kanë mbet tash nuk kanë edhe fëmijë për shkollë. Domethënë momentalisht janë vetë tre nxënësa që mund të vazhdojnë shkollimin, ndërsa pjesa tjetër janë shpërngulur.
Ndërkohë në Skënderaj, shumë fëmijë kanë mbetur në shtëpi pasi qerdhja e vetme publike e komunës është në rinovim. Kjo ka nxitur reagimet e prindrit dhe opozita, cilët thonë se punimet duhet të përfundonin më herët. Kryetari kësaj komune, Fadil Nura, tha se ndër arsyet e vonesës së këtyre punimeve janë procedurat e prokurimit. Kjo është vetmja qerdhe publike aktualisht që ka në funksion komuna e Skënderajt. Punimet e saj për rinovim kanë nisur tash e disa ditë e pritet të vazhdojnë edhe gjatë muajit shtator. E ankesat nga prindërit në këtë anë janë shtuar. RTK ka kontaktuar disa nga prindërit e kësajane, por të njëjtit nuk kanë pranuar të flasin. Megjithatë, prapa kamerave, ata janë ankuar se punime do duhej të kryeshin qysh më herët, e jo në këtë kohë kur qerdhja do duhej të ishte gati për fëmijët e tyre. Kurse qytetarët presin që punimet në qerdhe të kryhen në kohë, si dhe kërkojnë edhe shtim të numrit e tyre në qytet. Nu du mi-a nis shkullat, e mi shku në zonëcat, ku dhe të shesh në zonëcat ash? Ku? Të shpia, normal, punuim, shkujm pun, vim, normal, dhe të më konë qelja, më konë e qene. Po më nges ko, si qytetor këtu për qirdhe, një qirdhe së përna funksionën. Ankesa kishte edhe nga opozita. Nuk ka ndonjë shpjegim logjik që komunat 3 ditë para se me fillu viti i ri shkollor me hop qerdhen, me fillu me vindërtu në vend se ta hapte, ajo merr vendim tash vendim për një renovim të qerdhes, që do duhet ta bënte 2 muaj më përpara. Kurse kryetari i komunës së Skënderajt, Fadil Nura, tha se ndër arsyet e vonesës së këtyre punimeve janë procedurat e prokurimit. Është e vërtet, do duhet pak më herët, po fatkeqësisht procedurat e prokurimit, ankesat, ne kam bëtë pa mundshme që të fillojmë ma heret. Vlerësoj se me një dinamik të përshpejtume jem të bëtë pa mundrën që për 3 avdet dhe objekti të rikthehet plët si është në funksion dhe... Kryetari Nura bërit e ditur se brenda 2 muajsh do të hapet edhe një qerdhe tjetër publike në Skënderaj. Filloi sot vjelja e rrushit. Si vjet shumë vreshta e ndëmtuar, por çmimi i tij është premtues. Kurse nën Moton prek në rrush jon ven, këtë vit mbahet edicioni 22 i festës së rrushit, Hard Fest, që nisi sot dhe do zgjas deri më 3 shtator në Rravec. Në këtë ngjarje të veçantë për veshtarinë e vendit, mori pjesë edhe presidenti i Republikës, Vjosa Osmani, ministra e zyrtar të tjerë. Është vetëm një prej qindra plantacioneve të vreshtave. Në Rravec sot zyrtarisht filloi vjelja e rrushit. Në këtë qytet, ku janë të mbjellura mijëra hektar me rrush, rrahovecianët e presin lindjen e diellit në vreshta. E nga sot, ata gëzojnë e festojnë punën që kanë bërë gjatë gjithë verës. Por deri te vjelja e rrushit ka shumë punë. Ja këtu fillon dita jon e punës në vneshtat të rrushit. Si vjet shumë vreshta janë dëmtuar, por çmimi është premtues. Eksporti është synimi kryesor i Berat Jupës që ka më shumë se 2 hektar me vreshta. Duhet me pas qeveria për krahje në eksport. Me subvencionu eksportin që me dalë rrushi jashtë të Kosovës. E ashtu vjen edhe pare hinë Kosovë. Në vreshtat e kryeqytetit kosovar të rrushit u bën bashk presidentja, ministra, kryetar komunash, lider partijake kultivues të rrushit. Bashk shënuan nisjen e vjeljes së rrushit duke uruar për rendimente të kënaqshme. Vjelja e rrushit na dëshmon se koha dhe natyra janë aleatët tonë më të vlefshëm. Vreshtarët e zotë Rravecian po mbajnë gjallë një traditë vjetër e cila nuk nis me ne, por që me parardhësit tonë me ilirët. Harfesi është i të gjithëve, por më shumë të i bujqve dhe i vreshtarëve fisnik të Rravecit e rrethinës, duke ju shërbyer në promovimin e produkteve të tyre të rrushit, të verës e të rakisë njohur rrahovecjane anëmban vendit edhe jashtë tij.
Me sloganin Prek në Rrosh, Shijon Ven, u bë hapja zyrtare edicionit të 22 të vjeljes së Rrushit Hardfest, që mirëpret mira vizitor në shtëpinë verës në Rahovec. Ngarkesa me fruta si pjeshka e kumbulla nga Serbia janë kthyer prapa nga Kroacia e Slovenia. Këto dy shtete kanë deklaruar se pemët e perimet nga Serbia kanë nivele të larta të pesticideve të dëmshme për organizmin e njeriut. Ndërkohë, Kosova është importuese në shifra të larta të produkteve serbe. Megjithatë, zyrtarët përkatës deklarojnë se shteti ynë nuk importon pemë e perime nga shteti serb. Ditë më parë, Kroacia-Slovenia bllokuan importin e frutave nga Serbia. Kjo për shkak të konstatimit se ato ka nivel të lartë të pesticideve të dëmshme për organizmin e njeriut. Ndërkohë, Kosova importon produkte të tjera nga Serbia në shifra të larta. Dyshime për sigurinë e produkteve që konsumojnë ngrenë edhe konsumatorët. Këto ishte mas parin sot bukës, i majnë i koqat, ma ndi i përdori. Na kam e një farë, apo helmuëme, apo bëhet një farë pune. Ta shkur është ego problem pune tynës gjonave. Për normal dhëtë me i kontrolu, me konë sigurta, me konë qëndosha. Me gjithat nga dogana Kosovës, por edhe nga Agencia e Ushqimit dhe Veterinaris, shprehen të sigur se në tregun Kosovar s'ka pem e perime nga shteti serb. Nga ngarkesat që kemi pas dheri me tani, është Shqipëria, Greqia, Italia, vendet ndryshme. Aty ku bizneset i gjenë çmimet më të favorshme, ata importojnë nga këtu vende. Nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë shpjegojnë se gjatë këtij viti nuk kanë vërejtur prani të pesticideve në pemët dhe perimet që shiten në tregun vendor. Gjitha rezultatet kanë qenë që u përgjigjen kushteve për konsum. Mirë po shitësit thonë se s'kanë dëshmi se prodhimet që i marrin nga jashtë janë të kontrolluara. Vin nga Greqia, Tjoshte, nga Italia, Kashkupi, nga Shqipëria. Cilësia e kontrolluar nuk e dim na, vetëm cilësore është vendore. Janë të sezona që së më përnën pa malë tjashtit, po tash janë këta mujtë që është dvenit molde dhe janë shumë të knoqen. Me prodhime dvenit, gjithë kusha ma knoqen. Ndërsa nga organizata për mbrojtjen e konsumatorëve dyshojnë se ka produkte që hyjnë në Kosovë edhe pa ju nënshtruar kontroleve. Dogana është e pafuqishme ta kontrolloj çdo mallë. E ka një formulë të probabilitetit për 1-1% e gjysmë të kontrol të mallave. Në mënyrë që shëndetit të mos u rrezikohet nga pesticidet, qytetarve u rekomandohet që para konsumimit t'i pastrojnë sa më mirë frutat e perimet. Komuna e Prishtinës, ashtu siç edhe kishte paralajmëruar, se nga 1 shtatori do të ndaloj qarkullimin e gjithë automjeteve motorike në rrugët Recep Luce. Qamil Hoxha nisi zbatimin e këtij vendimi, por kjo u kundërshtua nga disa banorë. Komuna Prishtinës nisi zbatimin e vendimit për ndaljem qarkullimi në rrugën Recep Luce dhe Qamil Hoxha në kryeqytet. Por gjatë intervenimit, disa banorë kundërshtuan këtë vendim duke kërkuar shfuqizimin e tij. Kërkesat tona janë që të largohen këto hapësira, të lirohen hapësira të uzurpuara dhe këto, po jo veturat, për shkak se ne kemi nevoja kërkesa familjare, dhe më thonë, edhe duhet me pas qasje, qoftë për shkak se kemi fëmijë plesë, plaka, invalid, kemi nevoja për emergjenca caktune, kemi nevoja për furnizime dhe këto. Është një vendim që o marë me ambicit mira, për nuk janë kohën të arsyshme ato që na e ka jep, dhe me thonë, kryetari, për shkak se ka thonë e para punës nuk ka gjelbrim të mjaftushëm në rrugën tonë. Edhe që ato nëse mund në me pa edhe vetë, ka sa dush mjaftushëm. Ka lisa që janë cindra vjetë vjetër në qitë rrugën tonë edhe mjaftën kjo. Ndërsa drejtori shërbimeve publike në Prishtinë, Ilirik Musliu, tha se nuk ka shfuqizim të vendimit për këto dy rrugë. Si drejtori e shërbimeve publike, vendimin a ka obligu vetë me implementu mbyllin e rrugëve,
ndërsa si projekt për me arsytu apo për me prezentu përgjet që janë Drejtoria Investimeve Kapitale dhe Drejtoria e Parqeve, për arsye se si projekt do të menaxhohet nga këto dy drejtori, ndërsa ne si Drejtori e Shërbimeve Publike me këtë vendim të kryetarit Rama jemi të obliguar me respektu realisht edhe me implementu vendimin e tij, vendimi i cili thotë që rruga Rexhep Luci dhe rruga Qamil Hoxha prej datës 1 shtator me u mbyll. Kurse për rrugën tjetër, e cila qënë të biblioteka kombetare, musliu ta se janë duke pritur një vendim nga sektori i mobilitetit e pastaj do të veprojnë. Edhe për këtë rrugë ka kundërshtime nga dy prej mediumeve në vend, Radio Kosova dhe Koha, të cilave me blokimin e saj u pamundësohet funksionimi. Policia e Kosovës arrestoi sot një person në ndyshimin se është i përfshirë në grabitjen e një filialit të një banke në sheshin Ana Terezë në Prishtinë. Rasti ka ndodhur sot drejt orës 13. Lidhur me këtë rast, policia është në kërkim të një personi të dytë të dyshuar, i cili aktualisht ndodhet në arrati. Ndërkohë, pak metra më tutje, një vetur zyrtare policisë është aksidentuar me një vetur tjetër, por nuk është raportuar për të lënduar. Policia identifikoi dhe shoqëroi në polici tre persona të dyshuar të moshës së mitur për zjarrvënie në Muzeun e Muzikës në Gjakov. Pas dëgjimit të tyre në konsultim me prokurorin e çështjes, ata janë liruar në procedurë të rregullt. Pas një puni intensive hetimore të hetuesisë në Gjakov lidhur me zjarrin që shkatroi Muzeun e Muzikës në Gjakov, janë identifikuar dhe shoqëruar në polici tre persona të dyshuar. Bekim Avdia, shefi sektorit të hetimeve pranë drejtorisë rajonale në Gjakov, tha për RTK-n se duke mbështetur edhe në pajisje teknologjike, kanë identifikuar tre persona në moshën 14 vjeç si të dyshuar për zjarrvënie. Gjatë intervistimit nga policia në prezencën e prindërve, punëtorëve social dhe avokatit, ata kanë pranuar fajsinë. E qytetarët e kanë pritur me indignat djegjen e këtij objekti trashëgimor. Ka qenë lajm i keq, është i pamë shëmtuar, do thotë nuk duhet të gëzohet askush ti lajmi, sepse është djegur një objekt i trashëgimisë kulturore, i muzikës, një qyteti i cili një për traditën e tij. Padoshë të jetë fajn asku në asnjë institucion, sepse nuk ka rëndësi nga cili institucion ose cili nivel i qeverive administron këtë objekt, është mirë që kur të ndërtojmë këtë objekt të jetë një vizion qoftë të mirëmbajtës, qoftë të funksionimit, padoshë të ndrohet destinacioni i funksionimit të saj. Zyrtarët e komunës së Gjakovës dhe vetë ministri për kulturë Hajrulla Çeku kanë premtuar se muzeu shumë shpejt do të rindërtohet. Familjar përfaqësues të institucioneve dhe organizata Te Dala Nga Lufta kanë përkujtuar në 25 vjetorin epopen e Vrinit. Në kuadër të këtij përvjetori në gjitha fshatrat e kësaj ane do të mbahen aktivitete përkujtimore dhe kulturore. Shtatori i vitit 1998 i gjeti fshatrat e Vrinit në luftë. Lezi, Kushnini ishin të parët që u goditën nga forcat serbe. Ndërsa familjarët e të rënve në atë betej, i kujtojnë me krenari bitë e tyre që ranë në fushën e nderit. Aslan Shala thot se tri generata nga familja e tyre i kthyen pushkën pushtuesit sërb. Po generata e parë ka qenë këtu kundra në Serbis 1912, edhe 1913, edhe e kom babalok të emin i cili është sot e ka vorri në ushtri. Prap generata tjetër, në fshatin një shku u bjerë me 11 mars. E trashikon emrin e hajdarit parë. Ky një vit, Ramadan tha që akon para me e gjenerat, edhe ky bashkë me babën u kam bytë në luftë. Në përvjetorin e 25, bashkë luftëtarët e asaj lufte, kujtojnë shokët e tyre që sot lartësohen në lapidar. Dhe një qëri që e pullin, ose ka kalu, nuk do thotë se ti është në lezë e mos kthehesh në kohë, e veçanërisht pranë lapidari që është gur themel i shtetit Kosovës. Ata janë kon kuçimtar për ata skiçka me folish, as i mos lejin, as i moshën mos lejin, si besoj. At fillim vjeshte Lezi, Kushnini, Jeshkova dhe fshatrat përreth i falën liris 26 dëshmor dhe 24 martir. Këto e beteje cila zhati për 5 ditë u vranë diku 26 dëshmor dhe 24 civil, duke e pa përjashtuar civil, gra, pleqë dhe fmi, dhe duke e shkatruar në tërsi tre fshatra, ku edhe një ndër fshatra që është mësë shumë të i shkatruar, është edhe fshati Lezi, cili
pas granati, pas luftës, në më tonë ka qenë, është fshati pa banushëm. Në nderim të erojve të Vrinit, nga data 1 deri më 5 shtator, organizatat e dala nga lufta kanë planifikuar një sër aktivitetesh përkujtimore dhe kulturore që do të mbahen në fshatrat e Vrinit. Shtyhet seansa gjyqësore ndaj ish pjesëtarit të UÇK-s Dritan Goxhaj në Tiranë. Avokati i tij kërkoi ndërrimin e trupit gjykues, duke kundërshtuar edhe ekstradimin e klientit të tij drejt Hagës. Me urdhër të gjykatës speciale në Kurriku arrestua në Tiranë ish antari ushtrisë lirimtare të Kosovës Dritan Goxhaj. Seanca gjyqësore Goxhajt është shtyrë pasi avokatët mbrojtës kërkuan ndërrimin e trupit gjykues. Avokati Bashkim Nikola tha se klienti i tij nuk duhet të ekstradohet në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, pasi akuzat që është për nxjerrje të sekretit hetimor nuk qëndron. Avokati tha se Goxhaj është gazetar dhe këto janë bërë në saj të punës së tij hulumtuese. Gazetari nuk burgoset në Republikën e Shqipërisë. Këto tre janë motive. Dhe si e tillë nuk ka moral që të vazhdoj gjykimin luftëtarit të luftëtarit të lirisë dhe të luftëtarit të fjalës së lirë. Askush nuk ka të drejtë të zbatojë porosinë. Avokati tha se nuk mund të bëhet gjykimi në mungesë një personi kur i njëjti është prezent. Nuk mundet me letër porosie të ardhurë të bëhet gjykimi në mungesë njeriu që është prezent. Dhe të shprehet në vendimin e saj mund ta mohë si vendimi i gjykatës së gjyqtarit Nikola të dhomave speciale të gjykatës së Kosovës. Dritan Goxhaj është arrestuar me 31 korrik në Tiranë dhe dyshohet për veprat penale pengimi punës së zyrtarëve dhe firkësimin dëshmitarëve sipas kodit penal të Republikës së Kosovës. Dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë kanë kërkuar ekstradimin e tij. Për herë të parë, Kosova është mikpritëse e kampionatit ballkanik të judos. Kjo ngjarje e madhe sportive, e cila do të mbahet në Pej, do të transmetohet drejt për drejt nga Radio Televizioni Kosovës. Për të mësuar më shumë për ngjarjen dhe organizimin e saj, flasim tani me gazetaren tonë nga redaksia sportit, Alba Merovce, e cila ndodhet tashmë në qytetin e Pejës. Përshëndetje Alba, dhe cilat janë detajet që mund të sjellësh për shikuesit tanë lidhur me këtë ngjarje të rëndësishme sportive? Përshëndetje Valbona, për ju në studio dhe për gjithë shikuesit të televizionit publik të Kosovës. Si që thate edhe ju, ne me ekipin tonë ndodhemi në Pej, ku na ndajmë pak minuta deri në nisje të konferencës për shtyp që i paraprin garave të kampionatit ballkanik të judos që do të mbahen pikërisht në Pej dhe do transmetohen ekskluzivisht në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kampionati ballkanik i judos është në kuadër të programit Kosova Shteti Judos dhe ka për synim të nxjerrë pa potencialin sportiv, kulturor, social të vendit tonë në për bot. Pikërisht palestra Karagoqi në Pej do t'i bëj bashkë gjudistët nga 10 shtete pjesëmarrëse që do të bëjnë bashkë për 2 ditë me radhë në këtë fundjavë. Për më shumë detaje, pranë vetës kam derën dhe kënaqësinë ta kem kryetarin e Federatës së Gjudos së Kosovës, zotrin Agron Kuka, për të na shpalosur më shumë detaje. Zotri Kuka, mirëmbrëma dhe faleminderit për mikpritjen. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni këtu. Shumë punë është bërë këto ditë që kjo fundjavë t'i takoj PES dhe sportit të gjudës që gjithë Kosova dhe ndërkomtarisht jemi krenar. Për ta, si ka shku mbarvajtja e gjithë saj punë dhe arë gjithë shka gati? Po, që vitin e kaluar do të thëtë PEA është caktuar që organizatore kampionatit balkanik për të rritur. Kampionatit do të mbahet në kampionat individual dhe kampionat ekipor. Të gjitha përgatitjet kanë përfunduar tani më, edhe shorti ka përfunduar, unë vetëm shpresoj në mbarvajtjet e këtij kampionati. Kjo do të jetë sprovë mirë e një gare të niveli tjetër, duke pasur parasysh që në muajin dhjetor e kemi edhe organizimin e kampionatit evropian në kategorinë Open, kështu që kjo do të jetë një eksperiencë e re dhe përvojë për organizimin e garave të tilla në Kosovë. E thash edhe në hyrje që 10 shtete pjesëmarrë se do të jenë në këtë fundjavë, në këtë garë, ata veç kanë ardhur, cila ka qenë përshtypja e tyre dhe sa ka qenë e vështirë dhe kjo anë e gjithë këtij organizimi dhe mbarvajtje dhe akomodimit të tyre?
Po, faktikisht ne nuk është që s'kemi eksperiencë në organizimin e garave, po kjo garë është e niveli tjetër, është dashur të angazhojmë një ekip të tërë të vullnetarëve për pritjen dhe mikpritjen e të gjithë musafirëve, do të thotë dhe shtete janë dikun në ofër 200 musafirë, kështu që të gjithë janë akomoduar mirë, të gjithë janë të kënaqur me akomodimin dhe me mikpritjen. Shpresoj që edhe gara do të rjedhë në mënyrë të kënaqshme, kështu që të kemi mundësi të organizojmë garat e tilla edhe në të ardhmen. Shpresoj që kampionatet ballkanike do të jenë të përvjetshme në Kosovë, jo vetëm në kategorinë e seniorëve, por edhe në grup mosha tjera. Zotë Kuka, nuk dua të marrësh më shumë kohë, di që do të bësh gati edhe për konferencë për shtyp. Shumë faleminderit për kohën dhe shumë suksese gjudesteve tuaja. Shumë faleminderit juve dhe kënaqësi që RTK-ja të jetë përcjellëse e kampionatit ballkanik edhe në të ardhmen edhe atij evropian. Patjetër, me shumë kënaqësi. Shkuezoashu dhe ju Valbona në studio. Kaq do mbyllim këtë linjë të drejtë për drejtë. Siç u tha, kampionati ballkanik i judos do transmetohet këtë fundjavë 2 dhe 3 shtator ekskluzivisht në RTK, ndërsa për gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës mos ndryshoni kanal më njëherë pas përfundimit të edicionit të lajmeve shëndrore. Do të transmetohet ekskluzivisht dhe drejt për drejt konferenca për shtyp që i paraprin kampionatit ballkanik. Linja për ju. Falenderojmë Alba për këtë paraqitje nga qyteti 5. Pranimi i Komitetit Paralimpik të Kosovës në Komitetin Paralimpik Evropian rrumbullakoi një kapitull që kishte nisur kohë më parë, duke mbyllur suksesshëm rrugtimin sportiv, diplomatik, kulturor dhe para së gjithash human. Pranimi i Komitetit Paralimpik të Kosovës në Komitetin Paralimpik Evropian rrumbullaksoi një kapitull që kishte nisur kohë më parë duke mbyllur suksesshëm rrugtimin sportiv, diplomatik, kulturor dhe para së gjithash human. Antarësimi i komitetit tonë në këtë strukturë të rëndësishme mori epilogun me datën 9 gusht 2023 në asamblenë përgjithshme të Komitetit Paralimpik të Evropës të mbajtur në Rotterdam. Kemi bindur shtetet anëtare të Komitetit Paralimpik Evropian që të votojnë pro antarësimit tonë në këtë rjetë të rëndësishëm, ndërkombëtar të përfaqësimit të atletëve me aftësi të kufizuara. Me këtë rast edhe Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit u shprehë gatshme për të ndihmuar në çdo formë zhvillimin e sportit për personat me aftësi të kufizuara. Mbështetja e Ministrisë së Kulturës nuk është dhe sportit për Komitetin Paralimpik, nuk është e vetmja, kjo ka qenë edhe një mbështetje që dinë gjithë e iniciuar qysh në nivel të qeverisë me vendimin e kryeministrit për shpallin e vitit 2022 vit të personave me aftësi të kufizuara fizike e intelektuale. Për sportistët me aftësi të kufizuara, antarësimi e hap një mundësi të madhe që shpejt edhe sportistët tanë të sjellin në Kosovë medalje nga garat ndërkombëtare. Na e meritojmë që të kemë më shumë përkraje, jo lëmosh, po përkraje, dhe të dalim në arenat sportive, në arenat botërore, evropiane. Ndryshe në lojrat olimpike që mbahen vitin ardhshëm në Paris, Kosova do të përfaqësohet nga dy sportistë paralimpik, Grevis Bytyçi dhe Vjollca Hoxha në disiplinën atletik me karroca. Të ndërruar shikues, kaq kishim përgatitur për edicionin qendror informativ. Ju falenderojmë për vëmendje, qëndroni me RTK.